gjallarët, që që të e bërë tashti, për përmend Elvisin, për përmend Ahmet Kalajin, për përmend Shërqetin. Ka qenë këgjët trikime një farë kohë. Së përdi shumë, u ka një farë përpjekje me prezentu sigur politikanët. Ke përësysh, të më, na si media kemi këtë dy tabu, në një, krejt politikanëve dhe sidomos liderve të partive, ju kemi të regu që bjeni, nuk jeni të pa kritikushëm dhe nuk jeni të pa Zonjeri diskutushëm publik, për dhe sa e figurë publike, e ba një pesh, natyrisht shumë si media, kam drejt me dhonë opinionin mire kesh për ty, ka njerë me eshëllu, ka njerë mës me eshëllu, po është, të risa nuk është fyërje dhe nuk është shpifje, është opinion. Domthon, edhe është e drejtë. Se si në shoqëri, më bëhet të vëzhgoj opinionin po jam vetëm për neve, çfarë më ke çka ka. Po jo se nuk ka pas asnjëherë opinion vetëm për Hoxhallar. Ja. Po më ne të njëjta të media nëse nalësh me këshir, nuk kanë lënë sand pa thon për komandantët. Të gjithë komandantët i kemi bërë të prekshëm. Po dalla, gjithmonë çfarë do me lufta. E pashë po ditë në intervistë te diku shkaf tha që çysh Hoxha me pas kjerën e mirë. O vitkom, o kede ka një kësa që unë jam prizën ali, ma zlovin e një që prej ma atë e shtatës diçka, po. Jo, se botan këtë ratë. Ske, jesh ma jo me kërë. Jo, jo, vispak, jo, s'ke mua beti të, s'ke aty për dhurat, ke mua beti pëse me pos kjerën e mirë, tash pëse me blej kjerën e mirë. Unë këta e kemi për se cili në arjan, nuk është vetëm për ajalarit. Pëse mës me pos, Allah, kjerën e mirë. Se cili që e ka kjerën e mirë këtë vend, shushë gjykohet. Pëse mës me pos. Për nuk këtë bëj vetëm për ajalarit. Për gjithë sikve, pëse mës me pos. Si te blejnë a i kojshia e mailin, kjo kojshia ka me thonë kjo është hajnë. Po dhe ama pse po kupton se nuk ka gjykim tjetër, nuk ka të bëj vetëm unë mendoj që është një mlef shoqënor, një paqartësi shoqënore që ndodh në çdo shoqëri pas lufte. Në momente të caktuara është keq përdor prej kryesisht shërbimeve të huaja me futë si përçarje religjioze. Keq përdorimet janë bua koncerte humanitare. E vërtet. Kur kena bu. Të jekon pjesë e kësaj. Po. Në mëndon me gazetë e sotë ku. Po. Me artisa, me gazetë ai, me përgjësi. Kesh përderime ka pas. Sa që kur bëjke një koncert të monitor, nuk kesh ke publik. Ma shumë kesh ke kanjarë këngëtorë se publik. E vërtet. Për shka? Të kesh përderime është pyetje. Nuk e bëjtje që ki popull nuk e oman. Sa ki po kur del një rast dikush që është një fmi, smut, ose një gru, një burke, kushke, sa shpejt në ledhën paret. Që ato e kena në zemrë, kena humanizmin, pa dalim. Si shqiptare, kena dhe më dhonë humanizmin, e kena në zemrë. Po, në përgjigje shoqënore jemi fantastik, po, në aktivizmin e kemi. Jena të prekshëm, me njerë prekmi, se e qëtë në veti. Qajona ka mojtë, a qajona mojtë, i shodha gjithë mund që shtu jena. Sa më solidar me njën i tjetërin. Po thonë, për koncert të monetarë dështojnë. Pse dështojnë? Pse s'ka publik? Jo besë këta garanti vjedhin për veti, se kanë vjedhë. Dhe mësme pas vjedhë, kur s'sojnë qështu? Po. Ka vëdojnë, që ma shumë bëhet ka njerë me një DJ, me një farë parti ose shka do koqë, ose se zami i këthirë 2-3 këngëtare me thonë që është humanitarë. Kur këtë zhjenë? Apo i hupë kuptimi, ose a duhet me strukturu në njërë shtetërore kjo aktivizmi human që lidhët edhe me religionin. A ka nevoj ma shumë me u strukturu, a mundet me mbjetu qështu qështu është bërë si frymë? Se mu më duke që është shumë, në një moment do të ndalit, edhe pas taj qka, se jemi dëshmitarë, këto kauzat që janë të përkëshme dhe bëjmë punë të mrekullushme, në një moment ndalin, nuk është ma Elvisi, ose nuk është ma Halili, ose a ka nevoj për një strukturim, a ka nevoj për një institucionalizim, jo me shtetizu, jo me ba shtetë, se shteti ka punë të veta, dhe sa ma largë OEC-ve dhe sa ma largë aktivistave, po me i dhanë strukturë, temi kështu? Po do mendoj që për shumë punë që merët këtë rast, qoftë Halili, qoftë Elvisi, qoftë Halili që ka bëhet shpinë e fleqve që është në gjenë të thore i këtë, nështë të këto i doshë me bëhë shteti, me posë një vend të remë, më putën me posë këmë mirë qua të ngratë që jënë nështë edhe pa fmi. E kam bu një moshtë të këtu me s'ka ku shimanë. Ma ta me shkua atje knashës, atje, po dhimbja është e madhe, ama dyqysh që ti në mi da, që ti në mu knashme të, se këmë kalorë asë me shku shpesht ata. I kone dhe tibet. Në shumë. A po këtën, kështë që sa do kuvë që ka njerë harroj ku shënë. Edhe në qatë shumë t'japin dërshni që harron dhe me thonë që shënë edhe ku janë. Po, i kanë kushtet aty fenomenal. Po, pëtëm, veç ato nështë që ka bo Aliliu, do është me bo shteti. E, për du me ndru temë, edhe pse shumë shtirë me dalë për kësaj temë me ty. Fak, ka një, të themi,
fiksim jo, më shumë se sa fiksim një prirje të Arianit në tekste për historinë, sidomos për historinë e vonshme të tonën, po